Një shpërthim i fuqishëm me tritol është regjistruar në orët e para të së hënës në Pogradec. Ngjarja është regjistruar rreth orës 2:10 minuta në shesh pushimin e një pallati midis katit të parë dhe katit të dytë. Nga shpërthimi nuk pati vetëm dëme materiale, pasi morën dëmtime të lehta fizike edhe dy punonjëse të pastrimit, të cilat ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Sipas burimeve nga policia, objektivi i sulmit dyshohet shtetasi Meardi Berberi, një person me precedent të theksuar kriminal. Ai rezulton i dënuar 5 herë që nga viti 2011, 38 vjeçari, pjesë e grupit që sulmoi me armë hotel Voloreco në 2020 në Pogradec, doli nga qelia pasi përfitoi ulje të dënimit nga amnistia penale këtij viti. Shpërthimi ka friksuar banorët e pallatit, të cilët thonë për MCN se rastet e tilla janë të pakta që ndodhin në qytetin liqenor. Po tremë mu tremë ndoli, a i vendri doli, se unë nuk lëvisi. Kur doli a i, pa një dërtymi këtu, po gradesi, se kemi gjuar në erë që të bëhen këshu. Të shi, se si ndodhi, e qarë u bëhen. Pa dritarët. Sa vajta pasaj dhe tanë të ratë? Kërciki, ty më dy njajë. Një pëllë aftarishtën, fëmijët e vejgjën në kratë qupa. Që që e zhullë në atë? Mori fëmijët në kras, dinin ku të vinin, se tha no, ta shi. Dasi. Pa vati, vunë gjëkafshi, qarë bëhet kështu. Kujtojmë që Meardi Berberi, bashkë me Ilir Berberin, konsideron si organizator të sulmit në hotel Voloreca në Pogradec, në gusht të vitit 2020, ndërsa në rolin e atentatorit ishte Anterio Kaloshi. Burime bëjnë të ditur se ai ka qenë i dënuar më herët për veprat penale prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake, kundërshtimi i punonjësit të policisë, prishje rendi dhe qetësisë publike, si dhe plagosje me dashje.